Me gjithin për ndalimin në aksitin të rogorë në qëndët urbane dhe rurale, si dhe në aks të rogorë nacionale, policia rogorë ka intensifikuar monitorimet si rezultati monitorimet të gjitha aks të rogorë në 24 orë, duke përdojrë mjeti inteligente polis kanë radar automatik, dronë të cilësi se lartë dhe dragera, gjatë sa jave janë arrestuar 66 drejtu e smjetesh, për drejtim të mjetë në gjithë dhehur dhe për drejtim të mjetë pale e drejtimi, janë evidentuar në rëmit radarve dhe polis kanëve, 1800 drejtu e fish në masë administrative maksimale dhe zbërje dherë në 8 nga ledre timit. Gjithashtë në gjithë vendin janë vendosër mbi 25.000 mas administrative për shpecit të nëmet lejuara për përdërin dhe të solar gjithë dretimit të mjetit, për mos përdërin dhe ribit sigurimit, për parkalimet nga buar, për mos vendosë të kaskës mbrojtëse, për manovet rezikshme në rrugë, për dretim të mjetit në, në efektin e alkoholit, për parkin nga buar, si dhe për shkjellit jetë e kotë rëgorë, Për jave në vim nisi nga shkelet e të konstatuar gjatë javës dhe më parë, policia rrugore ka hartuar një plan detajuar masash me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Policia rrugore apelon për gjithë drejtuesve të mjeteve dhe motomjeteve për zbatim me rigorozitet të rregullave të qarkullimit rrugor, që të japin përparësi këmbësorëve dhe të mos kryejnë parkalime të gabuara apo manovre të rrezikshme, të mos përdorin celularin gjatë drejtimit të automjetit dhe të vendosin rrymën e sigurisë, drejtues të motomjeteve dhe përdorues të bicikletave dhe monopatinave të mos qarkullojnë gjatë pa pasur shenjë dalluese fosforeshende, si dhe këmbësorët të kujdes në ato vende ku mungojnë mbikëlimet apo vjet duke mos kaluar rrugën pa kontrolluar lëvizjen dy akahet.